Gjykata e gjithashtu se ka bërë interpretim, ky bëhet kish interpretim abstrakt. I është abstrakt. Është abstrakt. Konkret. Jo morësh nuan. Është konkret. Kuptimi juridik është abstrakt. Po konkret është. Interpretim. Atë mandat e ka ajo. Gjykata gjithashtu se këtë mandat e ka. Natyrisht se ka. Por ama po është un politikisht i diskutoj. Opozita e ka bërë qëllimisht në për dy qëllime. E para, për ta vonuar themelimin e byrës, dhe për të pamundësuar mundësisht e mund eventualisht për ta vonuar verifikimin e pasurisë pa justifikueshme. Sepse i përkasin strukturave qeverise në të cilat korrupsioni ka qenë megaloman, ka qenë nivelit lartë, i përqëndrun të zyrtar të lartë. Do të thonë, unë i përkas një bindje politike që pasuria e palishme duhet të verifikohet dhe të konfiskohet. Ndërkohë për që motivet e si mund të verifikoni ato, zotë Rustemi, pra sepse jo akuzoni partit që kanë qenë në pushtet, pra në ndërkohë kemi çdo ditë ftesa të zyrtarëve të qeverisë për prokurorisë speciale që intervistojnë. Pra, ftesat, shikoj domun, po dhe kjo e shpjegon në mos modh ose ndërton dhe themi abnormalitetin e sistemit. Domun, sepse ne kemi pasur korrupsion të lartë për nga vlerësimi organizata vendore dhe ndërkombëtare, e në mos të modhe ka qenë bindje e gjërë, masive, sepse kemi parë shpërdorimin, zhvatjen, përvecimin, privatizimin, blerjen me qmime simbolike të pasurisë publike, për t'ja shqitur pastaj me qmime astronomike shteti Kosovës, por nuk kemi pasur asë një rast të dënimit me burgim efektiv të këtyre zyrtarëve. Do të ka një shpërputhje të tmerrshme në mes të masave ose politikës ndëshkuese të këtyre gjykatave të Kosovës. Asnjë rast të zyrtarëve të lartë, zyrtari i lartë ka qenë sekretar ministri, është dënuar për zyrtar të këtu, po është po sekretar ministri, është politika ka qenë. Fuqi pa sa ministri. Politika ka qenë, politika ka qenë. Politika i ka paraprik korrupsionit. Politika i ka paraprik korrupsionit. Pa pi bie edhe kështu tash. Nuk është vërtet. Nuk është vërtet. 273 milionë euro kontrata një burimore. S'ka, nuk është kish përdorim në vetvete. Po nuk është kontrata një burimuri në leqtimi, në të lishme. Ka të akusë për shefën e kekut. Jo, nëse ke fakte për specifikesh për ndërin për këtyre kontrata, urna, në, për kë, kontrata një burimuri në vetë vete, nuk janë kesh përdorim. E dyta, po, në vetë vete lënë dyshim. Jo, jo. Në vetë vete lënë dyshim. Për jashtu agjencinë inteligencës FSK dhe policinë. Pjesa më madhe e tyre janë aneks kontrata të kontratave që këta i kanë lënë në proces. Do thonë, se ti s'ke pas çare, pa zhvillu negociata me të palën e njëjtë që ka pas kontratën, për aneks kontratën për punë të pakryera ose për ndryshime le të themi eventuale të projektit, pa lëshuar në detaje. Të në pjesa dërmuese janë aneks kontrata, nuk janë kontrata. Do të është propaganda, është e tmerrshme për të spekuluar. Ma që thatë, është një burimore. Dhe edhe anekse ju din, propaganda është anekse konsiderohet kontratë. Kanë tendencë. Në shkrim lidhje. Kjo opozitë, domethënë, ka tendencën jo më reflektu për atë çfarë kanë bërë, për dëmës që kanë bërë, por të ndojnë me një losë pol tjera për të barazu përgjësin. Për besë, për përdori dy një nga të bimit që kisha me së fundi dhe një qytetari, tha dy gjëra që sa do popullore, ose në mënyrë popullore, e personifikoni dhe përshkruni në mënyrë të sakt opozitin. E para, tha, po s'pej bënë opozita ato, prokuria speciale. Për hojnin, tha, për hojnin, për atë që ka kishë përdor, se cili, tha, është po hajnë potencial. A nuk beson që pola tjetër nuk vjen dhe nuk e shpërdor detyrën. Edhe dyta tha, haram, i tha, nuk lishon ta kur don ti. Se këta po mirë pas ka pasur. E ka përshkruar opozitën shumë sa. Po na shtova pushtetin, pse opozita? Na shtova pushtetin. Se opozita po mendon që me që ata kanë vjedh, po pse vetëm kanë zhvatë, kanë përvetsu, po mendon që secili e bën dhe e dyta tha po dojmë na thonë nuk kemi ata që kemi vjedh. Në çeverin tuaj s'ka hojna. Jo, un po them që në kuptimin e metodologjisë së punës, vlerave të qeverisjes, etikës së administratës, nuk ka korrupsion në tek zyrtarët e emëruar ose të zgjedhur të vendosjes. Dhe ky është përmbysja drastike e modelit me shefin e këtij. Domethënë, është përmbysja. Nuk po parajgoj fundin, nuk po parajgoj fundin. Çe po të bëjë edhe një paralele. Në qeveritë më parshme, korrupsioni ka qenë rregull dhe të qenë rriti pa korruptum ka qenë përjashtim. A i kipo dhe përpola dhe ishin po dhe këtu partit i kanë një 2-3 njerës të mirë. Se kjo i bëndë të që kritirët jënë korruptun, e një 2-3 aty si jënë korruptu, e ata veqoshin. Te ne, është e kundër ta. Në qeverit e kaluara, a ka qenë praktik? Mos korupcioni,
mos kish përdorimin e tyre zyrtare. Qeverisja e mirë ndershme është rregull. A ka qenë praktikë në qeveritë e kaluara që njeriu me akt akuz ka shkuar në shtëpi, njeriu nën hetime nga prokuroria speciale ka shkuar në shtëpi. Po, dhe në qeverinë e vetvendosjes nuk është gjë e tillë.